Besojni ose jo, kjo është një lidhje magjepsëse mes gjenive të ndryshëm dhe sjelljeve të çuditshme. Si për shembull, Albert Einstein i mblidhte bishtat e cigareve nga rruga dhe përdorte duhanin e tyre për llullën e tij, ose Benjamin Franklin ulej lakurisht në një karrike çdo mëngjes dhe lejonte ajrin të qarkullojë gjatë gjithë trupit të tij. Këtë ai e quante dush me ajër. Këto janë shprehitë e çuditshme të gjenive të ndryshëm, të cilat do t'ju bëjnë më të mençur. Bëni dashuri shumë shpesh. Emily du Châtelet nuk ishte shumë e njohur për punët e saj shkencore në shekullin e 18. Megjithatë, ajo ishte e famshme për jetën e saj seksuale. Kjo e fundit mund ketë qenë arsyeja që disa hulumtues të Universitetit Konkuk të zbulojnë se në fakt aktiviteti seksuale përmirëson funksionimin kognitiv dhe ndihmon gjatë punës për të mos pasur stres. Rrethojeni veten me ari 24 karat. Çdo nat, doktor Hishon Nakamatsu, i cili kishte shpikur më shumë se 3300 gjëra duke përfshirë edhe flop diskun, do të shkonte në dhomën e tij të qetë në një tualet të mbushur me ari 24 karat. Ai shpjegon, ari i ndalon valët e radiove dhe sinjalet e televizorit të cilat janë të dëmshme për imagjinatën e njeriut. Koha relaksimit me ujë të ftohtë. Benjamin Franklin çdo ditë shkonte të notonte në lumin e qetë të Thamesit, gjithashtu edhe Teodore. Të jesh vazhdimisht në aktivitete fizike me temperatura të ndryshme, kjo është shumë e mirë për shëndetin fizik dhe atë mendor. Qëndro pa ngrënd. Pitagora, filozof dhe matematikan i vjetur grek, her pas here do të qëndronte pa ngrënd deri në 40 ditë. Ai kishte mësuar veten me një dietë strikte ku pinte vetëm ujë, pasi që thoshte se kjo është duke ja forcuar kreativitetin. Sidoqoftë, edhe studime moderne kanë deklaruar të njëjtën, pasi që dieta të ndryshme si ajo e agjërimit mund të shërbejnë shumë mirë për trupin dhe mund të stimulojnë rritjen e qelizave të reja të trurit. Qani shpesh. Nëse dëshironi të bëni aq kreativ sa Steve Jobs, atëherë ju duhet i lëni lotët tuaj të rrjedhin pothuajse pa ndal. Biografia Jobsi tregon se ai kishte qarë vazhdimisht kur ndihej i frustruar, por ai kishte qarë edhe nga gëzimi kur kishte përjetuar momente të mira. E qara zvoglon stresin bëjnë të ditur studimet moderne. Hiqni dorë nga shkollimi. Të hiqni dorë nga edukimi nuk do të thotë se ju nuk jeni inteligjent, por thjesht ndoshta niveli i edukimit apo arsimimit nuk ju përshtatën qëllimeve tuaja. Ka shumë njerëz të suksesshëm të cilët kanë hequr dorë nga shkollimi, si për shembull Bill Gates, Mark Zuckerberg dhe femra më e re miliardere Elizabeth Holmes. Sidoqoftë, ata ju sugjerojnë tri gjëra: bëhuni autodidakt, identifikoni zgjidhjet e mundura dhe planifikoni të ardhmet të suksesshme, e po ashtu merrni vendime të vështira. Mos nxitoni kur shkruani. J.K. Rowling, autore e famshme e cila ka shkruar librat e Harry Potter, e ka pasur këtë ide gjatë kohës kur ishte ulur në tren, dhe pasi që ajo ndihej e turpshme, ta pyeste dikon për ndonjë laps. Ajo kishte lejuar mendjen e saj t'i zbulojë, zhvilloj dhe t'i evulloj karakteret e saj. Mr. Longbottom, exactly where do you think you're going? Do you really have the scar? Prisni të risa një ide mirë të ju vje dhe pastaj veproni. Petrificus totalis. The third floor corridor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death.